Në cilat akse do tjetë? A do nërlojnë gjitha akset e Tiranës, apo tani, do të ketë disa rrugë kryesore? Tani për momentin shumë akse janë të mbuluara me pamje filmike, jo vetëm nga sala e monitorimit, por dhe nga aplikacioni Tirana Imi, që është policia bashkjake. Pra janë dy të ndara, por që ne i kemi bashkuar në një dhe po bashkëpunojmë ngusht me të dyja institucionet që të kemi një rendiment sa më të lartë për to që si për përmënda. Dhe qytetarët, prandaj dhe kam te promoja që kemi bërë, që ta përdorin, ta zgjedhin si aplikacion. Ka një trafiku, te Tirana ime është një trafiku dhe aty ke kamera të cilat ti mund të klikosh dhe në atë moment ajo të jep situatën e trafikut në atë aks. Por më e thjeshta dhe më e këshillueshme, mendoj që është flasim gjithmonë për situatën e trafikut. Pra, jo për të ngjarje rrugore, por për menaxhimin e trafikut, e cila është një problematik e përditshme që ne hasim si përdorues të kryeqytetit të mjeteve në kryeqytet. Duke përdorur Google Maps-in, dhe aty është shumë e lehtë dhe shumë e kollaj që ti të shikosh situatën e trafikut nga destinacioni që ndodhesh në destinacionin që do të shkosh. Së del me të kuqe kur pra, ka tre ngjyra. Është jeshile normal, e kuqe që do të thotë ka rëndes, ka ngarkesë dhe ngjyra që është tokali, jo, është ngjyra e errët, kuqe e errët, e cila tregon një situatë shumë të rënduar të trafikut. Pra, ta nxjerr edhe me minuta ndonjëherë sa plus kaq minuta për të shkuar deri në destinacion. Esakt. Këshillojmë, bëjmë thirrje të gjithë përdorusve që ta përdorin dhe punonjësit të policisë që janë në teren, ne i kemi sugjeruar që në kohë reale ta kontrollojnë dhe ata aplikacionin dhe Tirana ime edhe pjesën e Google Maps, sepse dhe i si punonjës policia orientohet se ku duhet të japi trafikut për të normalizuar trafikun. Kjo është në lidhje me menaxhimin e trafikut në kohë reale. Si rezultojnë të tre alternativat? Kush është më suksesshme? Google Maps-i. Kush gjobit më shumë? Për të ndëshkuar jemi te pjesa e monitorimit nga salla e koordinimit. Pra, në momentin që ne kemi monitorim sallën, unë jam në gjendje të jap një shkeli rrugore nëpërmjet sistemit të kamerave, një mos respektim sinjalistike, kemi filluar pra, mes dronit, makinës inteligjente edhe makina inteligjente kryesisht është për shpejtësi macin. E kuptoj. Kamerat janë për shkeljet të cilat janë evidente dhe është mungesa e faktorit njeri që është punonjës policisë në teren. Dhe unë, duke evidentuar si shkelje në përmjet kamerave të monitorimit, jam në gjendje të përçoj punonjësit policisë që ndodhet në teren, në më të afërt në zonë që ndodhet aty, dhe ai mund të marrë masa për shkeljen e konstatuar.